vjojmë informacionet, flasim për Kosovën, e cila e ka zvogluar përsëri prezencën policore pranë objekteve komunale në veriun e vendit. Vendimi ka nisur zbatimin ditën e sotme, ku Ministria e Brendshme thekson se reduktimi do të jetë njësoj si herën e parë, 20%. Ky hap ndërmerret pas vlerësimit nga policia e Kosovës. Euleksi dhe Kfori vlerësojnë se situata në terren në katër komunat është e mirë. Gjithashtu thuhet se ekipet e policisë Kosovës bashkë me Uleksin dhe Kforin do të vjojnë koordinimin për sa i përket gjendjes së sigurisë në komunat veriore. Aktualisht qeveria e Kosovës ka nisur me procedurat ligjore për largimin e kryetarëve shqiptar nga katër komunat veriore. Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal Elbert Krasniqi njoftoi se nuk do të ketë dorëheqje kryetarëve, por referendum për largimin e tyre me firmat e të paktën 20% të votuesve në komunat veriore. E pikërisht thirrjeve të vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian për paksimin e policisë në veri, qeveria e Kosovës ka zgjedhur të përgjigjet në mënyrën e saj, duke reaguar por jo ndoshta me ritmin që do të dëshironin partnerët ndërkombëtar. Se si përkthehen këto lëvizje dhe në cilën pikë qëndron situata në komunat veriore të Kosovës, ne i diskutojmë me ekspertin e sigurisë në Kosovë, Drizan Shala. E kemi tani në komunikim Skype. Mirë se vjen zoti Shala. Përshëndetje për rëndë për sekutet ADCNN. Faleminderit. Kryeministri Kosovës ka njoftuar një reduktim të mëtejshëm policisë pranë objekteve të komunave në veriun e vendit. Ky hap pa dyshim sinjalizon një qetësim të situatës atje, por a mendoni që do të zgjas? Sa përket tani më vendimit të mërë nga ana e menaxhimentit të policisë Kosovës, se të është në mbështetur nga vendimi politik, të marrëveshjes e Bratislavës në mes përfaqësuesve të Kosovës dhe Bashkimit Evropian dhe palës serbe, pra kemi një lëvizje të tillë ku tani më pjesa e dytë 25% tani më ka filluar që të kemi një tërheqje të forcave të specializuara të cilët janë pranë dhe në brendësitë të objekteve komunale në katër komunat veriore. Pra kjo për dëshmon faktin që çështja veriore tani më ka marrë një diskurs të një proces të deeskalime të kërkuar për gjatë këtyre 6 muajve të kaluar nga ana faktorëve ndërkombëtar, respektivisht pas ndërhyrjes e kryetarëve në komuna dhe zgjedhjeve dhe certifikimit të tyre, pra patëm një tensionim të situatës se cila vjen pa edhe sot mendaj personin ndërkombëtar, pra që nga ai moment faktori ndërkombëtar është përpjekur që në çdo formë, në çdo mënyrë dhe në çdo variant të ketë një deeskalim dhe kjo fakti është duke ndodhur tani pas marrëveshjes së Bratislavës se sa do të qëndrojë kjo shqetësi para stohi, sepse mund të themi se është një shqetësi e cila de facto do të reflektohet pas vendimit i cili do të pritet të merret në muajin shtator, sepse tani më ka filluar procesi për të çuar prapë katër komunat veriore në zgjedhjet e parakoshme. Dhe në rast se para serbe nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet lokale të parakoshme në katër komunat, prapë mund kemi një situatë të ngjashme me përmasa më të gjëra, pra faktori ndërkombëtar është interesuar që pala serbe të jetë pjesë përbërëse e zgjedhjeve në katër komuna, në anën tjetër kemi edhe një presion të jashtëzakonshëm ndërkombëtar në drejtim të Beogradit që të lejojë një herë përgjithmonë qytetarët serb të zgjedhin përfaqësues të tyre pa u tërfarë frikën e inskenimit dhe orientimit të votës e cila është në drejtim të interesave të Beogradit, duke shantazhuar më themi shantazhuar, kërcënuar qytetarët të komunitetit në pjesën veriore për të votuar përfaqësuesit e tyre. Pra ju po thoni që këto lëvizje, pra këto zvoglime një herë me 25%, përsëri me 25%, janë thjesht hapat vegjël dhe një qetësim i vogël i situatës deri në muajin shtator? Unë mendoj që mund të themi edhe mund të konkludojmë që këto janë vetëm hapat e vogël për të analizuar, shqyrtuar se gjendën e sigurisë në teren, a do të kemi ndryshime eventuale në rast se vërehet që strukturat serbe dhe strukturat organizuara të krimit të organizuar të palës serbe, po dhe dy organizatë terroriste të shpallur nga qeveria e Kosovës do të veprojnë në pjesën veriore, atëherë de facto do të kemi rikthim të komponentës bazë të njësive speciale që do duhet jetë pranë objekteve në territor të Republikës Kosovës në ato katër komuna veriore. Zoti Shala, me reduktimin e forcave policore, por edhe nisjen e procedurave për largimin e kryetarëve shqiptar, kryeministri Kurti duket se po bën hapa drejt përmbushjes kërkesave të Bashkimit Evropian. Mendoni se po shkohet drejt një zgjidhjeje dhe rrjedhimisht drejt zbutjes më të mëtejshme të krizës në veri? Pyetjes juaj duhet t'ja parashtroj një pyetje ndryshe, pra sa është fitimi i çoj kokforcisë politike të qeverisë së Republikës së Kosovës në raport me faktorin ndërkombëtar, ku nëse vërehet zhvillimet në teren patëm një strëngakim se 8 muaj, pra jemi në një situatë, apo themi 7 muaj të 2023, do të jemi në një situatë konfliktuoz me palën serbe,
të strukturuan përmes grupeve kriminale, grupeve terroriste, struktura shtetërore të Serbisë në pjesën veriore, dhe 7 muajet të në fund të 7 muajet të kësaj periode, periode të po rikthesh prapë në pikën ku të ka kërkuar faktorin ndërkombëtar, humbjet janë më të mëdha për Kosovën. Domi që dhe është bën nga faktorin politik i Republikës së Kosovës, është i pareparueshëm për një periudhë të caktuar kohore. Pra, kokëforësia, kryenësia e qeverisë Republike së Kosovës, sa përket vendimeve të saj në pjesën veriore, de facto kanë prodhuar një situatë ku faktori ndërkombëtar është i zgjënjur me qëndrimin, orientimet dhe nxehtësimet të cilat i ka dhënë Kosova për gjatë këtyre 7 muajve, ku patëm edhe sanksionet e para nga faktori ndërkombëtar evropian dhe atë ti të Shtetet Bashkuara të Amerikës për të pezulluar në njëra anë shumë procese fondet të caktuara për qeverinë e Republikës së Kosovës, por në anën tjetër duke përjashtuar forcën e sigurisë së Kosovës nga ushtrimi për të cilën ishte krijuar një grup punues për të cilën kishte punuar që nga Defend 2019 në Defend 2023, pra për gjatë 2 viteve, FSK-ja pati mundësinë optimale, reale, faktike për ta ngritur nivelin e saj në nivelin me Shtetet Bashkuara të Amerikës me forcat e saj ushtarake dhe si rezultati vendimeve të gabuara politike patëm një goditje të rëndë sa i përket aspektit të sigurisë, pra përjashtimit të Kosovës nga kjo formacion dhe ushtrimi cili de facto është pozicionim geostrategjik dhe geopolitik për të armën e Republikës së Kosovës. Me gjithë hapat e ndërmarrë, zoti Shala, policia ende nuk është larguar plotësisht dhe zgjedhjet në komunat veriore nuk janë materializuar ende. Mendoni se janë justifikuar hapat gradual dhe të përmbajtur qeverisë drejt zgjidhjes krizës pavarësisht thirrjeve të Bashkimit Evropian për t'i tërhequr gjatë gjithë kohës të gjitha forcat policore dhe për të zhvilluar zgjedhjet pa humbur kohë? Ne kemi potencuar edhe për mediumin e juaj, por edhe për mediumet e tjera nivelit kombëtar që asesi forcët e njësive speciale të Republikës së Kosovës nuk duhet të tërhiqen nga territori pjesës veriore, sepse faktori nuk do të tërhiqen nga territori i Republikës së Kosovës, sepse edhe të 4 komuna në pjesën veriore janë pjesë përbërëse integrale e Republikës së Kosovës, dhe në rast se pala serbe kërkesën eksplicite ka patur që të gjitha njësitë speciale të Republikës së Kosovës të tërhiqen nga tërësia territoriale e 4 komunave. Pra, mos kemi fare prezencë të njësive të specializuara që ata njihen me terminologjinë rrosët. Ne dimë që njësia speciale operative dhe njësia speciale intervenuese, dy njësit më elitare të policisë së Kosovës që mos qëndrojnë fare në hapsirën territoriale dhe mbi këtë bazë unë po shpresoj që ne do të jemi prezent më tutje sa i përket shtirjes së autoritetit dhe rrugës së rendit kushtetues të Republikës së Kosovës, duke garantuar siguri për gjithë komunitetin atë të cilët jetojnë, që është komunitet edhe i përzien në mes shqiptarëve dhe serbëve, pra nuk duhet lejuar të lëruar që kërkesa e parë primare palë serbe që njësitë speciale të largohen, sepse atëre de facto do të argumentohet kërkesa që do të kemi një shtrirë të një nivelit të tretë të pushtetit, duke mos lejuar fare dërhyrë në njësive speciale në pjesë mirojë, sepse si rezultati që të atës e kryua 7 mujoshit të fundit dhe që nga 2021 dhe në 2023, pra për gjatë këtyre 2 viteve, gjatë këtyre 7 muajve, serbët kanë fituar në avantazh në arenën ndërkombëtare duke e futur në një mekanizëm të integruar në policinë e Kosovës që duhet bërë vlerësimin në mes komponentës EULEX dhe KFOR, dhe çdo veprim i mundshëm në njësive speciale në pjesën veriore do duhet të koordinohet, subkoordinohet me 2 mekanizma të cilët deri në këtë kohë nuk kishim fare pjesë të këtyre planeve operacionale të policisë së Kosovës për të garantuar dhe për të kryer misionin dhe mandatin të cilën kanë në territorin e Kosovës për të vepruar dhe garantuar rend dhe lësh për çdo qytetar të Republikës së Kosovës. Ndërkohë, duke njoftuar vendimin për reduktimin e forcave policore, kryeministri Kurti theksoi se kjo vlen vetëm për objektet e komunave dhe jo për veriun në tërsi, ku ka ende sfida dhe punë për sundimin e plotë rendit dhe ligjit. Cilat mendoni ju se janë sfidat më të mëdha me të cilat përballen autoritetet e Kosovës në veri aktualisht? Tani më kemi një pozicionim dhe një deklarim nga ana e qeverisë dhe vendim të nga ana e qeverisë së Republikës së Kosovës sa përket shpallës së dy organizatave terroriste, Brigadës së Veriut dhe grupeve të tjera. Pra kjo përdëshmon që elementet e caktuara në brotë civile, pra dy brigada veriut dhe brotë civile, kjo përdëshmon faktin që tani më kemi dy organizata terroriste të shpallur nga një vendim i qeverisë së Republikës së Kosovës dhe kjo është sfida kryesore, pra lufta kundër krimit të organizuar, lufta kundër terrorit dhe mbi këtë bazë njësitë të specializuara të Kosovës do duhet të qëndrojnë në atë pjesë për të luftuar këto grupacione dhe individet të caktuar të cilët mbështesin dhe i financojnë
dy grupe të vijnë para drejtësis, pra është një sfidë jashtëzakonisht e madhe për palën e Kosovës dhe po shpresojmë që qeveria e Kosovës nuk i ka shpallur sa për të krijuar një konsum ditor politik, sepse de facto pasohet nga kjo shpallje mund të vrejet gjatë vitit 2024, ku mund të vrejet një element esencial, krucial, e cila de facto në rendër kombëtare pasqyrohet në aspektin që në Republikën e Kosovës kemi një jo stabilitet politik, kemi të dy organizatë terroriste të cilët veprojnë pjesën e këtij territori të Republikës së Kosovës, pra investimet do të mungojnë nga faktori ndërkombëtar dhe nga investitorët e mundshëm potencial. Pra këto janë sfidat me të cilat do të ballafaçohet Republika e Kosovës si pasojë vendime ndoshta të drejta në kontekstin formal, po jo të mira në kontekstin kohor, sepse koha dhe e drejta nga njëra nuk përputhen njëra me tjetën, sepse ti mund të kesh të drejtë në vendime për të shtrirë autoritetin, për të garantuar rand dhe lezhë në çdo aspekt, por koha dhe hapësira në të cilën është marrë ky veprim duke mos koordinuar fare, sepse kemi patur deklarimin të faktorëve ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe më gjërë që janë eksplicit kundër qëndrimeve stoike të qeverisë së Republikës së Kosovës sa i përket vendimeve të gabuara politike në intervale të caktuara kohore, të cilat ka de facto ka penguar dhe zbatimin e dekretit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës për të garantuar interesat e Shtetit të Bashkuar të Amerikës në rajonin e Ballkanit Perëndimor, respektivisht në Republikën e Kosovës. Zoti Shala, si një ekspert i sigurisë, mendoni që është menaxhuar siç duhet situata në veri, a kishte diçka që mund të bëjë ndryshe dhe nëse po çfarë? Unë mendoj që pjesa e policisë e Kosovës, pra pjesa operacionale, pjesa taktike, formale, profesionale, ka vepruar si pas ullëzimeve të cëti ka parë dhe marë nga nivelli menagerial. Por mund themi që kemi patur një ndërhyrje flagrante të nivelit politik edhe në planet operacionale, pra kemi patur deklarime edhe zyrtare tani më që ministri i punëve të brendshme zoti Sveçla ka qëndruar për gjatë gjithë kohës në kampin tani më të quajtur Enver Zymberi, pra më herët që siç është kombi listive speciale Belvedere, ku për gjatë kësaj kohe ministri ka interferuar në dhomën komandose, ka dhënë urdhra taktik operacion për çdo njësi, për çdo operator që ka lëvizur në pjesën veriore, pra ndërhyrja politike politike, mos ndarja me të përgjësive ligjor të të dikan dikastet të traktuar, de facto ka bërë një situatë kaotike sa i përket vendimet për të zbatuar lishmërin të drejt dhe funksional për të garantuar që situatë të cilët tani më kemi në sfond mos na parashitën nga një vendim i gabuar politik, sepse në aspektin profesional, operacional, policia e Kosovës është dëshmuar ka dhënë temi provimin e saj që mund të kontrolloj, menaxhoj çfarëdo situatë të palakmueshme në çdo cep të territorit të Republikës Kosovës, duke garantuar jetën e qytetarëve në rend të parë, por nikosisht duke zbatuar çdo vendim i cili është në normativën e Republikës së Kosovës. Edhe diçka të fundit, acarimi i tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë gjatë muajve të fundit, ku nuk kanë munguar dhe paralajmërimet për një konflikt armatosur, sigurisht që ka alarmuar rajonin edhe komunitetin ndërkombëtar. Ju si ekspert i sigurisë, si e projektoni vimësi me situatës? A ka rrezik për përkeqësim? Organizata e Kombeve të Bashkuara ka potencuar dhe ka dalë me një raport apo një njoftim ta themi për alarmues si situata në rajonin Ballkanit të Perëndimor dhe interferimet e caktuara të Rusisë, të Kinës dhe faktorët e caktuar të elementit të ekstremit të djathtë dhe nacionalizmit të shfrenuar të palës serbe kanë ngritur potencialin e caktuar që pala serbe mund të ndërhyjë në situatën të caktuar e cila de facto është që ta prish ekuilibrin, balancën e sigurisë të krijuar nga mekanizmin ndërkombëtar e cila daton që nga marrëveshja Daytonit të Rambojes të faktor e cila ka përmbyllur një proces të konflikt në mes popujve të ish sistemit apo ish shteteve të ish Jugoslavisë. Pra, potenciali ekziston që në rast se do të kemi veprime të gabuara politike, atëre pala serbe do të vazhdoj të avancoj interesat e saj të zbatimit të planit të saj të botës serbe. Interferimi rus de facto ka krijuar dhe garantuar që në territorin e Republikës së Serbisë të kemi tani më 10 baza dhe zyre të caktuara të shërbimeve informative sekrete ushtarake dhe civile ruse të cilat de facto operojnë duke përdorur infrastrukturën e strukturave të sigurisë të shtetit të Serbisë që për qëllim kanë destabilizimin kemi patur rastin në malin e zi të push shtetit pra për të ndryshuar dhe vrar ish kriministin në shpresetin e Milo Gjukanovic 2016 2019 kemi patur një tentim për të neutralizuar ish odheqin e lisë dëmës Zoran Zaev dhe kja dëshmonë që potenciali ekzistan është permanent dhe friga është që në rast se do të kemi një ndryshim eventual në mes Ukrajinit dhe Rusis, atëre ky potencial i mundshëm të zbrazët në Republikën
e Kosovës në kontekstin verior, në malin e zi në kontekstin të mos formimit të qeveris propër e një mor duke parafruar me Beogradin zyrtar në Macedonin për të penguar avancimin e saj drejt integrimit me Atlantike duke penguar marveqen finale me Bulgarin në anët e të kemi një destabilitet të plot shtetror të Bosnës Hercegovinës e cila de facto po kërkohet që Republika Serbe të shkëputet nga tensia federative e Bosnës dhe de facto më themi që potenciali për të eksploduar balkoni për dëmur ekziston dhe ne duhet të jemi pjesë përbërëse e vendimeve korrekte, koherente në bashkërendim, bashkëpunim dhe koordinim dhe subkoordinim me faktorin ndërkombëtar duke mos lejuar si Kosova të jetë shkaku, kryesor i cila de facto ka suçuar rajonin në një situatë të përshkallëzimit dhe në një konflikt i armatosëm mes grupeve të caktuara. E qartë. Zoti Shala, unë të falenderoj shumë për opinionin tuaj dhe që ishe pjesë e ditarit në 2 CNN sot. Gjithat mirat.